Përshëndetje, tani jam mirë se ardhni në video tjetër. Unë jam Zoja dhe sot jam në aktiv me një video të re, jam me një video se besoj se keni prit shumë, kështu që sot jam e kum po se keni bërë shumë komente edhe sot jam është finalja për mjë lëzu komente. Kështu jam, shpesoj se keni bërë ton, kam mjë lëzu tonve edhe një sene kam jam kum po se shoni në komente kështu që ata i kina i kum ka lëzu videon e, në mo videon kërë bona për më bërë komente, kështu që fillim e piton ata që të keni bërë komente. Jeni matë mirë. Ofendimit i kena ikdem, ata nuk kanë punë në channel të emen, kështë që ata vesh munuën pa lidhje, kështë që kanë mundësi dhe të vazhdojnë në për vejti, ja heki komentet, mu djemë se anë sëmbojnë, kështë që falem dhe për ata që të këni bo komente non stop. Kështë demi ka zëvane, ata bojnë komentet, zohi vish ja hek. O shumë easy, shumë e thjesht, delete edhe delete forever. Okej, okay, djemë që ata është dëmjë thonë, e kam, do më thonë, kom po shumë komente si jeni interesu me bo video e këse mja u kështë që një latë, më keni shku ta na onë e di, po kështë që keni qef zohi me bo atë videon, do më thonë, mja u kështë që një latë, ju kësha lu që të video këtë imrin 50 lojka atë zohi shka në ba një video, do më thonë, mja u kështë që një latë, kështë që jeni da këtë, ba një 50 lojka edhe vazhdoj me komente, kështë jam shpesej se keni bo ton komente. Edhe të këshim qana keni tho pak si shumë dokumente i ku më po, kështët që jam hipe mi kontrolua këna posë ofendime, kështët që fillu me pitonve. Jini ka qeni pa kapuqja për momente se shumë e ku më po një komend ka thot zapse e njët kapuqen, kështët që tash ju kalzojnë apse në komente. Fillu me djemi këna posë 30 një like, një dislike, kështët që kja është ma interesant me bo dislike nëse s'pëlqen vidja e një youtuber. Një djemi shos, aja shonja sansosht, aja shonja është vish kat. Sa sajnë bërë aja se me thofë që i pali dhe aja, aja sanë që gjithëm, aja është vish kulturë, kështë që sanë që gjithëm, aja është zero. Okej, okay, përshirë në janë pitë pojët e kena agende, në qëna kanë thoa agende, nëse zë më kene bërë follow njën të në TikTok, shka një qëtash me një. Se kam e vazhdu në i video kena me bërë kësë me të doktë. Okej, okay, kena agende, ne kena pos qena amunesh me më ndihmu, me bërë që nëjse amunesh se mita me më ndihmu, po nëjse që është i bjan, amunesh, me ma bërë shatë që një, një ka të zëvatjam, që i bani 50 loj, ka të zohë e bani video, qysh, në më thohë, mja u këshu që njëllat, edhe gjigji, se kështë personal, në më thohë, njënit, kështë që ja baj kë, përshkak se kam një shumë njësë, se më thohin dzaba ma kështë, në më thohë, shirë. Ok, fillim me agent, e kena Just For Gaming, pse shumë shpeshe përdu fjollin kështu, kështu që dhem që të fjoll pëse e përmeni kështu, one, fillim me tash, në më thohë, fillim me për komente, e di se hote mu së mje dhem, asë një sen, edhe ata që do fendojnë në një kallë zëvë atë sens janë, edhe pse, dhe më thohë e ban kështu, kështu dhem one ku thamë, kështu përshemë thamë, kështu vazhdojnë, kështu e bojmë, kështu ecëm, ose përshemë dhe vaj kështu në vlogë, ose përshemë të asë spedit se në vlogë anashtë asë këmë përmen, nuk këtë si jam i sigot, kështu dhe më thohë si fjallu, ose e kam one, përshemë më janë shpjegu, përshemë bu kështu e, dhe më kështu e baj triken, në përshemë e përmen e to, kështu që filmë, shumë, faleminderit shumë, cili ke Just For Gaming, filmë shumë vlose, i keni bërë komentet shumë, nashta keni bërë një komend ma ndryshe si për tjeve. Kështë që tonë kam ja këtë komentet, kam i edhe në telefon, në më pik tu e ti në Instagram edhe ja u lidzaj komend. Kështë që për momentin që i nuk kam, edhe që i nuk këtë kërkejt komend, ato pilonë në fund. Dhe ti se shumë s'kom posë, po kështë që ato nuk kam i haru. Ok, fillim e Just For Gaming, kena piti, po mlimen të një të jetë valojnë veç këton, ja në dhe të aja djem këton e pa ne e kum shka ku, po problemi fundi nuk ka problem se kum pos problem, në më me kompjuter ose kum pos defekt, po është puna një gjall i kushërin në tem, e ka prejk, më ka shly, në më ku dheske kompjuter, më ka qitë error, në më thomë që të ke shumë errora, nejse, 2-3, nasa shumë si jam po bëll, edhe kum pos shumë probleme me qato, kështë të lege mikrofonin, edhe tani të zoj ka vëndus mja bo një format pej fillimet. Kështë që kom po, kom shumë komente bëlla aty në kam ja këtë i përgjigjet, kështë që tonëve. Fëllu me shumë piti për koment. E kena Ginsen, Gens po Ginsen që na dolem e pim në kofën e pështin, së këse se lasko dolem se ju, edhe aje borat, gat jem se ju. Dzaj, komo, Forza Horizon, kote e pa crack, a wina me hi online. Po që e ke mu do më thome pore, ose ta kalon një shak një akont, mu në shmelu me neve, nuk ka problem. Që e shef, fisnik që të videon, e shkun komentin që ki... Në më thohë, këtë ishë në Forza të qëtë në fillem më të, e që i nëndë maj të qëtë, e ki një farë emni edhe ma qënë gjatë emni edhe të baja dhe. Nuk ka pikë problem, mund është me lu bashkë me neve, ki në dhe shukë tjetë se dhe lujnë. Forza në fillem e fesnek goshi oficial për komente, kështu që danë këshujnë. E kena avdin, dza, me sëma kove, sa, pra më dhe njënë sa me posë emnin, sa. Okej, okay. E kena avdin, ne, nëjse pra një ditëve se ka bon. Komentin kështë që këna post
Zak i femë, femën djemë, për momentin Zoj është single, i kom loni e këto, i kom loni e në qësh, këtë që po du me posë këtë djemë, ma shumë për jetëm, për video, për punë të mija që i baj personale, me BMX, punë normal që e punëj, këtë du me po du me posë këtë djemë, këtë që e kom loni e këtë kësane, për momentin jam single, nuk djemë, për vitin jam, okej është, nuk ka punë, këtë fillu me për komente, kena posë, avë din. Okej, kena vlogës. E kena nga ka thot, dhe munesh me mdihmu, se po du me blini për cëzë, me mdihmu. Kështë që me mdihmu dihmej, po puna dhe vesh me di që fakum për tira dhe tek me i t'kallë dhëzaj, po që vesh me kallë dhëzaj në Instagram, më shkun në Instagram, Zavis Gaming, se kam personalin dhe për lyra nuk ja u kthej, kështë që ato e kam vesh për qefe, e këto për gaming e kam për gaming. Kështë që mëni me shku ato e me bo komente, ose mëni me shku me më shku personal. Kështë që nuk po kam ku e di se shumë më këni shku, këni thot zas po ma këthen, ashtu kështë po s'kun post, ko mu mirë. Vish një, ku ta baj dhe më thot share, ose ku ta postej një video, se qa po dion, e baj edhe dalë për Instagramet. Fëllu me vlogës, kështë që e vish kanë ato në Instagram edhe GG. E kena X-Faj atë ka ndimu në YouTube e ma i malë, si për shembo Gafi Meci, Graniti, Shuk, ose në YouTube e tjetë e ma i malë. Kështë që e tash X-Faj atë zoj, po të kalëzën përveç e... Qa bruda, po, se pak ka vita, bruda ma pa të boshe, dhe më thoi, jam ko livestream gëto 5, edhe e këm po një video speciale, e këm falenderu bruden, kështë që nuk e këm thoi ba ma shi, po hi, dhe më thoi, ka kështë ato online, edhe livestream, e ka po se jam ko livestream, edhe shku mi ka qukejt foncat e vetë të onë, kështë që nësosh në e unë i pitina e peshen des, edhe bruden shumë, që e shër në herë këtë video, nuk pa më që e shër, po që e shër në herë, fili me bruda për atë në tim të vogë. Kështë që Mejcin, Gafin, Shukin, këta i këm posë në livestream, ma më t'i ko, nëjse që këtë Gafin se këm posë livestream, kështë me zotë i full, po e këm posë livestream chat, kështë që e përshëndes, i përshëndes tonë, kështë që i vesh njonin, fili me, përshëta X-Fire, kështë që fili me X-Fire që ke këtë pytja jam, e kena X-Body fënë në, po, dza munesh me më tregu qysh mi, kësh jesh pa ka munesh me më tregu kësh mi regulon koblat në setup, kabel me nëm, që e të vlo, ta shumë nëse pedi bas gët qysh ke minu, nëse dhe mi palu, dhe më thom mi palu mire, mësme po setup një shumë kobla, o shumë e pune, nuk është pune zëshme, që ki kobla shumë, që e më syrë nëse i kam 1 milion kobla, shkan i merë si lidhë se s'pja dhjem, nëse se shtëngu, s'pja dhjem, në, i merë ato edhe mund, për shembull pe asojna mund i don mund ja shtene për shembull e zgot aspodi e bajni video që jeni dakat e ban e kok kështu edhe ja ban me ato tirat edhe shumë nice botën për vitin nuk e kam ashtu që e man nese ku ta mata vëdinin tjetar e baj e me me lidh se dhe thuma janë dhe ma thuma të vëgel edhe me që ato djem ja ban kejt badin bot tepe nice ok djem kështu që x bot edhe njerë fillu me për komend kështu që ku kem pytja jam në me thore merë edhe njerë asi lidhca mund i kop me një tup që s'ki shumë me një thom e merë thom një tash që të madhë thom e me një thom edhe e shpun që atë si se s'kam këtu për momentin se ta kësha kalzu o është asi lidhë se policia shumë i për duhet në mos t'ja lidhën njëzve duhet besej se përden që fa përne se ngrejen se për kërk okej, shkene me thumin e shtenë thom edhe mund e kopë në tavullin ose ku për duhet o shumë e thjeshtë që mund e aban mënyra tjera, ka shumë mënyra po me që to ku më punu si shumë edhe te për najse ka më kobla nuk më pos më do kështu adhen. Ok, fillim e X-Body, e kena iq i dy, e kena ki pos në FM, po këm pos 7, kështë që fillim e për komend, për shkina pak skrip se kena shumë komend, dhe dërën Maps TV, që sa vjetë mirë shumë në YouTube dhe a me pora ju, kështë që me YouTube e djemë ku qelë që këtë qenel është 2016, kështë që, këja këm njës pak ma, adhen kështë ma shpesh me po vlog, e video, e live stream, ako dukën 2017, edhe pore, po, morën pore për YouTube, qa që ju, po, që i një da këtë jam e po një video, ju kësha lut, për me ditë soj fëtej, bani 50 lojka kam, i baj 2 video da më thoi u kalë zëva, për me ja bo dimen, për me ndihmu juve për me ja këshu qenilat, kështë që edhe për pore këtë, kështë që këshurëm dhjem që a këni shku komente edhe ju kalë zëj për kaj, që që pore marë edhe për donation edhe për ty në po. Dërëm, fillim e dërëm për këto komente, tani ku ta kuj kejtë video një baj like, edhe kuj zat, share please, okej, okay, qenilën ten, se kam nëvi me ndihmu dhjem, unë ju kalë zëva, nëjse këni shku komente edhe për ma i mire edhe video në njëzë e banë më halo për me në fësë që banë please shashe në djemi kallë zëva që jene banë i 50 like që të video në dhe zëva ja banë share kështë që në video një piti i me që amunesh me installu Samsung nëjse në telefon tal nëjse në telefon Samsung A2 ma trego nuk e di vlojem kështë që Fortnite në telefon temin e kam po është puna se kjo tjetër model po mon hen Google edhe ta s'po di se gotë se s'po du me ta sigurun 100% hen Google edhe veç e shkun në më thonë
Fortnite Android edhe që t'lian e lian me shkaku edhe t'kallzen e vetë sigur. Se nuk e di, unë jenë kajtë që e GTV nuk e di vlojmë. Se që ma mirë pa e pa u nuk e di që me thonë. Pa, dza a munesh me bo një video, okej, okay, dza a munesh me bo një video të rejtë qysh me instalu Forza Horizon Crack. Ndjem kjo është shumë teme letë ose shumë e letë është, po që jeni për mi bo këtu video kallzeve që i mërin 50 lojka që të qak e një lypë ndima kajtë ose për mi bo video, dzoj tani i bo një video. Alun, në fillim e athen, kështë që që kjo është përgjigja vlo, që jene dhe më thosë që do të me lo fuze më shka ku, do i koni ka, nuk e di se këtë e ka 7, ose 8 gig, nuk e di se këtë. Kështë që shkane, bani 50 lojka dhe dzoj bank të video. Okej, okay, shkëna me Nila Nila, Alun Fortnite, luj Fortnite, kështë që e dene shëmi se nuk jam bashkë pruj Fortnite-et, fillim e Nila për koment, luj për ju qash. Qëna, munesh me... të regu me qka gjiron edhe qysh i qatë videot në kompjuter për me ditu vloja mëne me i nejse me që një ka qenë me i video gjifot experience by videon kështu që qatë qysh bot ka video bejkom alt edhe fenon edhe djemi a njësi një video shkot kështu që në e ma videon si shpejt jeni ka qenë videos për me një tash video së është ju bo shkëna të display e qas monitor edhe editimin e by nejse ta speciale editimin se kam video me film mura non e qesë në film një lanon edhe Gigi edhe janë njëse me editu video kështë që më një këshirë vlo komente të BC Gaming TV më një këshirë në channel temen në si i ri kështë që më një shkane këshirë channelen edhe ja u shpjegaj kajt ato kështë që fillime për komente e merë cëtë taj, taj apo në cili u shem të pëlqem malë shumë të edhe omlemna që të kjo që të djemë që të spekop taj omlemna edhe emnin në video please që të nuk pekop taj djemë kështë sorry. Ushimi jam ose të dhe shumë hodë më shumë të është file pulle ose mishi bo kështë që te i përqë tonë përqenjë shushimi jam i preferuar mishi bo fillim e shumë ama jep ne vice dhe kera po e mera po i të se tahire e kena nef lena lena shepska po o ama jep një grafik me fotna djemon e nuk jam bek se se shes as nuk kam one grafika okej okay, fillim e për komente djem e kena Albanian Pro Fortnite qena ku jeton e po ku jeton edhe ku e ke libmixin ose ku e ke posi bëmixit jam nëjso një tashit taj në fush koso bëmixin osh për rësit pej cold crowd në më tho lëgën ose shiny në ka e shene që të e keni bikes nëjso tash ta qesën qdo të treje po këtu janë shit për momentin këshene shem hape a klikaj një unën një në ka e shene okej okay. Këto mundimi posi jam po këto bëha dikon nuk e di se këtë ta nuk e di ka so shkojnë. Këtë bina dhe në liri, me përcë në fillën në qëtë 300 nëse kërës 16 jam i është ku është, që këmë duke të si jam 20 po, 20 dikon 400 dolar bohet është lëgët edhe 1000 euro të bohet e transporte në më thokë kejt me dogona me kejt tati paguin fillëm e Albanian kështë që dhe me shku që atë e shumë kallë kratë edhe më një këshë bëmiksat okej, okay, në kësë u dhe më në ko bashkë bëmiksat në kështë bashkë mirë vish nëse i kam pupi sjoshet më një me gjithë na jo. Okej, okay, shkojna me tjetër, ne kena ajm ferote, okej, okay, ajm ferote. Gjasa e ko vlerën, për disa e këshu gabem, vlerën e pove në setopi jëtë. Setopi jam djem kejt dhe gjitha që ka shkill 2 mishën, kështë që e një da këtë me bo një vetit setopit, e më thohë, me dom, dhe më thohë njerë shtepizën, me këshin njerë shtepizën së i banë, të një kejt setopit. Që e dëne me bo këtë vetit, jam i këshalut, bani 50 lojka dhe të zoj, shkani bank të video që e keni lyp, edhe në malë fond saf, ja, baj ja plecej dishien kështu që ju kësha luton e bani 50 lojka edhe GG qështjene ka ishjene gjem për momenten një kalzeva kapuqin nuk e kam gjit se e këm po një komend za pse ta një dhe ato domenizm ku dhe me blin fillem e ajm ferote jase si lëmoni ku dhe me blini pësë kash nuk e di gjem e dhe e shumë e fot është me blini sa një kach te i për është e fot po kur e bli ku nuk e kam plan kështu që fillem e jase ire si lëmoni për këtë komend që fillem e shumë. Okej, okay, këna pos dhe komente, këtës kam që i këshyre këna pos eksa gaming cëla në qena në cëllën shkull je kon dhe më to, djem, që minë qasë se di në nëmi drënicës drënas këtë që shkulla nëjse pak shkullën e kënë kënë Gjemani edhe pak shkullën e kënë kënë nëjse ta në kejto i kënë kënë Kosovë aja po dihet edhe shkulla em në nëjse nëjse si ma hold tam e ka pos Adem ja shoj, mos ga bërë, Adema nuk e di se ka, da kom haru, nuk po du mjera, kështë që e di se e ka ndru emnin, po kështë që nuk jam komatja, nejnaj nuk e di bashkë se gëtë, nuk po du tashme më thonë, dza, nuk e di se gëtë,
Kështë që ta që ja ka ndru emnin, kështë që nuk e di se këta që që ka ndru. Kështë që e fillim e extra gaming, kom dhe me thonë ke për gjigja ime. Okej! E kena gintin, zë sa e ki ble 1600 6 gig djem. 6 gigën djem, zohi u shku e ka ble në paket, po ma e kiqa, është jo ma e kiqa, po nuk e kom qu shtepizën, se kom po kom shumë komende, la ty në du mi o përgjiz djem, si tonë se pjo përgjiz në që to, as një unë në mongi, ju kallë zëvesh, ata cëtë në kanë u fëndu i kom shly, kështë që ata ishtë kam pos e hup ku pali dhe si thamone. Okej djem, ta është ju në të i tjetë e kina gent, nga tho, sa e ki ble 1600 6 giga. Kështë që djem, anë nuk po du me full, në me thonë, në atë menu, në me thonë, me shtu pare, ose qa po dyjon. Kështë që, për momentin e më shkuja kom qelë, ditë ta shumisa më thëjtë zarë, nuk është njëti qmim si në Kosovë, në me thonë, njëtis qmim, për shambull, më zarë nuk është njëti, ja, një këne, kështë që dzohe, për ka zhenë qmimin Gjermani, sa është i shku, i kësoj grafike. Në me thonë, ka e shenë standardin e kena dhe tre i kem, pe 324 euro. Kështë që dzohi këto, e ka mu pak ma lije, për shka këse une, të më thoi këmë blej monitorat, rami mujet kejt pe point computer, besej se dhe nuk është pointi, edhe dzohi këto e ka mu pak ma lije 300 buta. Kështë që 300 buta u bo, nështë ashtë shumisa më thoi dza, ku ka koma shtrejt, nuk e di njën, kështë që e di se ka posë nështë edhe pak ma ndryshe, po që kjo model më ka pëlqy shumë, tepër, kështu që jeni ka e shenë e kina pi 490 euro, standardi është 324 euro. Kështu që dzojt e kanë dhe me 300 euro, pak ma lirë, fillim e piton. Edhe ata mi kënë, ta një shkuna dhe jam të pjesë lirë. Kështu që fillim e gen, pi te e se ma ki bo këtë komend, se kam shumë komente, nuk muj, në më thomi i vanu shumë komente se bëtë video te për e gotë. Kështu që fillim e piton në dhe jam, e kina PUBG Mobile, a e kshelon në gunë për 1 milion subscribe, a ju të jam. Më ku ta kish se dën. Kam edhe dëmë për gjithë, ose qa po dhjën nuk isha mujtë. Se ku ta dhe ishë një njërë nuk mën e lemë për kërë gjokë. Kështë që minimi jam është dhjem me lo se kësha logon për 1 milion subscribe. Kështë që është pytja e jam. Kështë që të cilë e ko pytja në vetë. Kështë dhjem nuk isha mujtë me lo një njërë se dënë edhe me afut në fund për 1 milion subscribe. Kështë dhjem që kjo është minimi jam për gjimë. Baj fëllë me për komend vlo, jeni matë mirët. Së në bo më të këse, kështë që nuk më bo atë me mja u këshu tani me tekst, kështë që jam t'ja u këshu direkt në që këni bo komente në YouTube. Reshat Farizi, a ban, që një në temë shatë, djem ju ka lëzova. Bani 50 lojka të zove e bani video vishë për juve. Fëllim e reshat, nishe reshat dina që pas këtë, fëllim e shumë ju ka lëzova dhe në këta që t'kan lipshirë, u në ishë të du mja u shkëtu shpejt. Valon sa cire. Unë me nëjë që ti kime arrit. 500 subscriber. 500. Fëllime shumë shpejt sepse i një të bëjmë i mirë dhe ki dëshirë shumë për të arrit atje ku donë ti. Shpesoj që kemi ja dalë pa pi problemi. Fëllime valën shumë për komente. I një matë mirë. Kështë që dhem vishë vazhdojnë. Ju një di me em, ata që të në bojnë shirë, ju në di me një masë shumë të. Fëllime shumë. Dza dhe me lujtë FIFA, po dhem di me lujtë. Fëllime Amar Berone. Apo një nejzë dhem të. Nuk përfulëm dhe më këtë fjollë se nuk kam qef se dikush e këshyrë, ba ki nashta nuk e këshyrë bashkë këto po e njën. Kështë që nuk më dosh me shlujë këtu amen përshkak se nuk ko dishka shumë ofendu se nuk në ka ofendu neve. Kështë që nuk më posë qef njëra i komentin 2 euro gang. Gjatë që shkurt me thonë veç ju. Ju e djemë kena në zonë kështë që ju ka lëzëva për momentin kështë për serjes zohë najnë. Fëllime shumë 2 euro gang kështë që mësë jetohet zë si akumulizu komentit bashkajt. Se nuk po du dhe me thonë adem me më thotë za e klizu komenten dhe me thotë ash jam ka me të familjes edhe të ka njën kështë që pali dhe kështë që e kena jetë game shit sa vjetë i kia dhe kur e ki dit lindjen pyte e sërg djem me thonë në 7.25.1996 kështë që goti 97 që jam djem. Okej, ju kallëzëva djem 24 dë buta goti edhe qa. Fëllim e djem për komente. Kështë ka inspiru mu njës në më me njës YouTube-en. YouTube-en djem dhe i për ju ka lëzje e kumë post një shëk. Nuk e di se këtë që ka post emni, nuk o i shqip njës. Këna lu një pikëgjash që këna post klonin tërn edhe spy klan o thia ta cëtë nështë ta këni një epe këtë klan. Një pikëgjash o kon edhe më ka thot dza për ta qili një YouTube u ko lofe. Kështë qaj e ka qili YouTube-en. Fëllim e shumë pej, nuk e di emnin Ronaldo, nuk e di, një emnin e ka pos nuk e di basë që gëtë.
që sa të njëre, mo kontakt me atë njëre nuk kam zdi ku mejt. Nuk e di asë që që ka pas e një basi gëtë, kështë që ashtu diçka e kanë thirë. Edhe aj më ka qelë akaunten, dhe më thonë, pej Shqipnis, ka akaunte e më është pej Shqipnis i qeltë. Kejta e kanë drejtë, dhe më thonë se ata i kanë ma ndryshe, përshka këse për me në liju dësane që si kena në Kosovë, ata i kanë të liushme. Kështë që fele me shumë, saj, vish më ka qelë qenelen, a për me janë njësë me YouTube, dhe më thonë, ja ku njësë për vetës, nuk umdosh me hu video të 1.6, edhe tani ja ku njësë me video. Kështë që fele me për këtë komend plata, fele me shumë dhe jam, jene matë njëtë. Profek, sa më nëshme më ndihmun, në lidhe në obese, dhe jam të atësët kini nevoj pëndima ju kalëzëva të vogla më shpunin në Instagram. Ju kalëzëva, dhe jam nëste kote, lëgëti nëste kote, që extra gaming nëste kate vjetë kam. Kështë që... Që na ku kime qitë një video që si kam ashamem, këtë thonë edhe pak kus po qëtë edhe kime bo një video që se ting skate me cifëkërë dhe vëcunet që anë e kejtë që do sanë. I bojnë adjem, e bojnë po puna se nuk jam i kontese sot dit me lu. Shumë pak e më të lu konta, përshka këse akum lu pak pa uzë. Përshka këse kom pos pun tira, e di se ta shumë thonë një zaki lu lu në tira vish konterën një, kështë që konterën e kom lu vetë pa uzë, vetë pa uzë e kom lu pak me pushu. Që që fillë me djemë për komend besi. Fillë me shumë. Blion ka thini që bëni nëj video në lidhe me për sekote nëj me për e të kada që na bëni nëj video në lidhe me për sekote. Mëne për sa një kash nuk kam, nuk kam bash për që kam e bo video. Kështë që që është lidhe me gjistik sa një kohë që ku e kam. Që ku e kem. Bese i zote e bo dhe fokusim kamera. Që të e kam. Okej, fillë me Blion. Që Blion, sa bita Blion. Fillim e shumë, po fiksen, atë ka bo pa drejt shumë YouTube si mu, për shumë, po YouTube në ka bo shumë, shumë ka bo, kështë që e vëtë e tosh, kina po shumë, shumë pa drejt si për YouTube, po nuk kemë që a i bojmë djemë, kështë që mu dëzu nuk kina dëzu, po fiks, fillim e shumë, a mënon që kemë arrit shumë si të YouTuberat dhe shpejt, nëjse që kishko, a mënon që ki, nëjse që ki arrit shumë si YouTuber, djemë halos kena arrit, halos di me subscribe, pasi ka me pa nej, kështë të pandimin e kërkujt përveç budi se më ka bërë shirë e të adonis, fëllime shumë për komet. Ok, kena abnëve që ta për ta nejse që ta për ta baj skep edhe përshkëra të abnëve në ka bërë pyjtje për ta baj kështë në më thokë këtu a kishë ma njanin për i shikuzve tu edhe me lonë një lojnë për që tanë ku ta ndreq dhe janë shumë, shumë këm posë pyjtje që se edhe personal show këm kanë thonë. Kështë që alo ke kanë zekum thirë, ose edhe ata janë shikus, jemë zëmëhen të asit zoi ko shuk, kështë, po ju, edhe ata i kam shikus, po nuk e dijem, së këm minu ko kësën, po që e baj edhe video. E kena Adrion Velion, a kime lona e YouTube, nuk e dijem, kjo është pytje, nuk e di, kjo është, së përdi, 50 me 50 i thujbë natë, nuk i se gotë ko, kështë që, kësë i dijen sëndët, nuk e di, fëllë me shumë për komend, Adrian. Ve liu, kështë që në pa vitë në qëtë djemë, përshka këse kom nejtë pak që shtë me po monitorin ma direkt. Fëllë me shumë, Adrian, e kena Lali Gaming TV, a kime bo nej hergjavej. Kena me bo, djemë ju ku më thoku, di bojna 2000 subscriber, kena me bo njo, kështë që shka një bani 2000 subscriber, edhe kena me bo dhe shka ma interesant. Okej, okay, fëllë me shumë, Lali, Lali Gaming TV. Shkëna me skep, ku të me shpak, ku të maturës, a kime nëzje, guan në video. Që jam haloj, që ina, YouTube ja halo, që e jemë besej, po, e bojnë apse ju. Kështë që fillëme. Cilë është momenti ma i mirë dhe ma i keqë? Momenti jam ma i mirë, cëllë jo është. Momenti jam ma i mirë është në malë. Doj kë jam bo e vëtejt është, kë jam bo doj. E është momenti ma i mirë në botë. Edhe momenti, nejse ko momenti shumë të mira, juve shaja, po ko momenti edhe kë ja kumë po për shumë për një trik së me BMX. Se e kum supermensh, është lofi edhe ajo është momenti ma i mirë se e kum përjetu dhe më do se jam ka e baj edhe ajo është e i kej që djem, i kej që ka shumë këshia kështë që për këshia djem ka shumë ka shumë, nuk po dita cilën me cekt ka shumë këshia për shambull kur po kum më pat kol një grafika kështë për fullit e kompitera djem se kështë personal një tem nuk kum pos bash shumë senet këshia kështë që kum më pat kol grafika qaj o kom ma i ki që moment ku s'kom post grafik heq pra nej, nuk kom post grafik heq që ataja kom momentja ma i keq se ataja kom post nejse jo bashkë kompitje ma të mirën kom post dhem nuk e diqë pa për të sërë dual kurëm duket ma t'i ko më ka koll grafika dëgjish jam një shumë tape pa lidhe shumë për keq, shumë keq, tape edhe momentja dhe kod këshia ku edhe bëmik se nejse më përfori ta është këto pesane që a më kam pri se këto momentja këshia ju ka lëzëva nuk kom post edhe bëmik se kom më bat në pas. A kështë personal të qëka i, momentit këshia djemë
mundet me pos në jo, po për momentin nuk janë të më ronë men, kështu që e fillim më shumë fres dhe dyja që e paske e këto, fillim më shumë për komente dhe it's Eraldo, sa që e paske sorry si s'pja për me një ka një rana, se po harej, fillim më shumë dhe. Aty në që jakun për me në amnat, më falni, kështu që sorry. Pse, nëjse kënë angry, rasimin, pse e qëtë kapuqin, jam kapuqin e qes, pse që kështu e të petë që të komend zoju shku e ka i kapuqin, pse jam të njitë kapuqin, kështu e djem, pse jam kej që s'ko që kështu e se më thëni këtu e këm posë vini, një ka e shenë, kështu e sen nuk ho, kështu e, po vedi që qëtë gjysh më duk ma interesant. Edhe ku ti kam flaket, ta që i kom prej, kështu që nuk kam e njitë më kapuqin shpeshe, në për vedi, në për vloga, veç nëse jam e BMX. Ok, filme për komend vlo shumë, edhe shkuj në skip. Se djemë kanë shku ka një ashtu këtu komitës pikëshim për shkak se më stupëm shumë. Ku? Për shkak se video ku më bo pak e gotë, po në ko problem. E kena Nila cila... Nila, se thash Nina. Ok, e kena Nila cila lujtë për që më shumë të djemë, cilë të din kontejrën e lujtë më shumë të që se gunë. Këtë lujtë në të më pëlqenë. Po përveç që se gunë se kam favorit, që se gunë kam mrena, në zemre, kam që se gunë kam... Nuk e di, qa ka lidhe me kontet zoje edhe në t'lu. Vesh kontet qka është, në opini pi cilat janë kod, zoje i den të tanë, pi kontetet. Që që fillim e për komentën, janë edhe lujnë atira, po gëtoja, këto janë pak më ndryshe që se gune lujnë ma shumë t'ja. Dhe gëtoja më pëlqen, fuazave i zën kod të përqyshën pëlqen kontetet ju. Që që fillim e nila për këtë komment. Ama fresk shkuashve, fresh? Freshek kësi ju, okej bro, fa... Bjam, nuk i djau bjam në atë që është fillim e djam. Sa të ka kështu si topi kejt dza, djam, sorry se nështë asë më jau shpigej emna të vjen këtë. Okay. E kena se topi sot të ka bo djam, dhe i stash ju ka ullëzë, 1700 u bo, 1700 e dishka u bo pa grafik, pa mikrofon, pa pove, pa ku gjo. Kështu që ju ka ullëzëve, që jini da këtë me bo një video, one e baj, për kejt povish arrini 50 lojka që të video, kështu që përshkak se... Jena munu edhe nash, pjesejs edhe ju kene me nëndihmu. Kështë që fillim e, dekon 1000 i ka posa të 1700, tash nash të ka kalu edhe 2000, përshkak se kena investu në to. Peshtin dejten nga avdia, deshta mi ju thonë, nejse deshta t'ju them, a kjo mundësi me mdihmu za gaming mua ose kush ka mundësi, me bo një kompjuter me të mirë, se une me laptop të jemi në të lotë, s'po muj me bo video, as live, s'po muj me hy. Zanë dihmo, bro, në djem, ka odzuva të, në lidhe me kompjutera, zohe, nuk ka qka jo ba. Kështë që veç i blejnë personal, qka një blejnë edhe i kryjnë të tema. Kështë që fillu me për komend Boba Avdis. Ok, e kena Speed Loves, qyshe ki emni dhe aki fem. Djem të fem në përshkej se s'kam ju ka lëzu edhe në fillim, se këm posun komente me këto. Fillu me djem për këto komente. Zoj nuk ka femen, i ka lonja, përshkak se po du mi kuj punë të mija personale, këtë senet, kështë që këtë është, këtë i kuj këtë senet, në është edhe pse kam ofertë. Ok, edhe që që kem vitë zaj kam emnin, kështë që fillim me Speed Loves, vitë zaj kam emnin. A jeton vetë një shpejot, jam me antot familje si taj, kështë që fillim me... Që na, zaj kime bërë një video horë real, edhe kime bërë një video më YouTube jashtë këto bojnë atë jam, kështë që edhe video horë bojnë atë gaming e mile, x, bojnë avlo jam, fillim me përkëm vitë, qka duhet më... Qka duhet me bo me arritë, djemë nëse një zoni ka një sorry. Shka do të me bo për marit në YouTube si të djenë qërë e tash. Për marit në YouTube, se nëse kërset ka një që ka karika e ko një fashrof i shlirë. Edhe qasi qitë nëjse, qasi e qelë se për me shtëngu nuk kam. Kërën e tash, është puna të erblen për marit në YouTube vlot të dosh me punu. Ndosh me punu në YouTube. Në më me bo video ma interesant që e unë e po kam më fëndime, se në patat nuk mujnë me mënol. Aj, nuk ka shansë mu me mënol. Edhe live me mdoj nuk mundet me mënol. Live me mdoll, nuk ka shanca i mu me mdoll. A beden, me bagera me mdoll nuk mundet me mdoll. Kështë që për me arrit një YouTube, hejtejrë ata se i kina, ata i len qësh, ata janë bërlëg. Okej, okay? Ata janë bërluga, ata janë bërlëg, i kopu me dhe i gjyna në bërlëg. E mërë një asë i keset mo dhe keqë ata hejtejrë ati mushe edhe në konë bërlëgit i gjyb. E për me arrit një YouTube që ata i gjunë bërlëg njerë, më su me ta, ta i gjunë vëp, në konë bërlëgit. Okej. Okay. Sa ta po din djemë në ofendone, ka ne edhe një ofendej, po kështë që të zoj nuk ofenden tash, ju këm ka lëzu, pak si shumë, mo vish kina mishly. Po hejterat, në qonë, ose kejset bëllugit edhe në konë bëllugit. Që ati e kanë venin ata. Dhe tri me qanë. Okej, okay. Qka dhe të me bo? Tash djemë, ka lëzëve hejterat edhe njën bëllug, qka dhe të me bo? Ban video vlog, tan, në ju të ndinë, ban live stream. Ban, i ban video të interesant, i ban përshamu si jone këm bo shumë video, nashta këm bo dhe gaming ma pak, po këm bo dhe video tjera. Shumë sa në kod, në më tho full një për video, i thu shukë e ban i shien, di mani në normal se pandimin e juv, ke kësh nuk a rrit,
Kështu që çikosh ta blen një minim jam i vogël, çashtu do të thoj a ban edhe shpesoj edhe ti ke marrë aksione që ja kum bo. Fëllë më shumë. Do it ship, s'pa kuptoj bro pse këta çka komentoj nuk e bojnë like, pse ka të të dy komente, vetëm dhe me të like. Nuk e di jam kështu çata kam minim minutë që dhe me bo like. Do it ship e bojnë. Kështu që fëllë më do it ship i teje. It's done baba, ma ban shëtë odi, jam ju kallë 0.5 lojka dhe ja u baj, nuk ka people jemi game nite. A kime po një video me na YouTube e tjetë bojnë odi, që nuk e di vlojmë një, për njerë nuk e di. Okej, okay, kejna, okay, andi bëju për që nga ku kime odi, ne dënas nuk e di janë, kështë që ku të kanë vlojmë më koha një vi. Ta është dhe i sot i kjoj e kam edhe leje në kjerët me kjoj, kam kështë ta pun që të nesin që të mui se osh të odi, kështë që shpesej se mui i kjoj. Krejt, fëllë me shumë, dza sovjeti kjo kalëzëva djemë nështë e kolë të logretni, kështë që fëllë me pejtoni. Që nga kështë ka inspiru, ju kalëzëva djemë, Dylan Gaming, kalëzëva vlovë jam. Ty shke tema, kështë që besej se kini në fillim, jesë po pëjtej djemë, po është puna se vedjen, ose vedjë që i kumë bo për vetit, ja kumë njës, mo për vetit, nuk kumë ka thotë duke dza bane, dza shka bane YouTube në ju, po vedjen, në më thoi, ju kalëzëva që një dhe një shak ma ka qelë, pej që ati shu këtë zojë nëjës ato akum po shëk tepe, kështë që ka zërë set nuk e di as ku është, as qa është i bo, as qa pu dion, edhe kështë që aj vish më ka qëtë që njëllën pej Shqipnis, kështë që fëllë me pej Delunet Gaming, sa po e të ka pak hejtë stopi, nëza nuk e di njëmi ka zërë, dhe ishtë ashtë 2000 euro në ka prejk, në gjëse po fulli po e ka prejk, kështë që i në da ka djemë, on e baj një video edhe kryet kjo, më thonë, e bojna, bani 50 lojka edhe bojna një video. Kej, okay, total, sa nuk ka bo se topi. Fillim me Yli Ferroti Zedon, dhejt e kena veç vazhdo. Fillim me shumë young game ama... Aban, bashkë mene me të bëja tje. Bojnë adjan, po për një moment nuk unë bizidu me kërkan. Fillim me shumë Joner Gamer. Nisë gamer. Sa të ka kështu kejt, se djemi ka lëzëva nuk e di halo. Shumë keni vejt për setup. Kështë që që jene dhe këtë bani 50 lojka. Krejt qitë video. Edhe ata cëtë nuk e një thonë. Bani 50 lojka edhe e kryna këtë tem. Në më thoj e bojna këtë një ven, e bojnë a vishtë e pizë një aves, a një logaritëm këtë bashkë. Që që qeni da ka djemë, bërë një 50 lojka dhe i bojnë në këtë video. Për qësë se topin e keni lypë shumë, sot u ka bojnë, bojnë në video, nuk opin. So, vjetë i kje dhe ku jetë, në fushë kësë vjetë e djemë, 24 vjetë. E kena su për majën djemë që të komend dje, që të komend se goti kena më rinë fond, që ty në fond djemë që ta janë mejtë në fond, se këta kanë pëstu. Jine ka e shenë edhe YouTube-ja pak mi ka dalashit, se që ku ka e qetë një dit edhe... Këtë okay, okay, dhe jam qëtu komente që të janë mejtë në fond, po onë e tash du mja u këthy tyne se këtyne ja u këmë këthyja. Dhe personal, po ma kam bo goti i ki Super Mario Ship, tash që tyne du mja u kalzu këtë detojet, se këta e kanë shku, oke, okay, këta e kanë të cilë e kanë minimin e vetë njëm. Asë një onë nuk ja këmë hek, vesh këmë posë shonje, në kanë shohë e pra nej, ato i këmë shlu e pra nej, po këse që ma ka bo goti i ki bo nimi video, edhe halon të më thot dimi subscriber si ki bo, pse i bon të video pali dhe tu kalzu që ka blen edhe... Ma shumë video të bo servisat për cës. Ta ndjem, unë e qëtoj akum këthy, se për cës për kompjuteri ja ndjem, o ka veç njëherë në servis. Njëherë një dvet o ka, e pra një ku u mundu, pa ato nuk mujna me logarit jam në servis, a ju mundu kë, nuk logarit dhe i servis, edhe qebe njëm për logarit, me pas na që me bo servis të i mundu. Okay. E pas ku mundu shtepizën total. Okay. E pas ku mundu njëm, se qatë e ku kë nuk u ka këtu heq, kejsin e ku mble, e keni po edhe fatën ku e bata pas blej kejsin edhe dhe gjithu dhe gjuse edhe qa kum pas blej nuk e di se gët qatë e ku mundu kë edhe servisin ose në servis ku e kum quane kë u shku veç me mundu grafiken edhe një power në më thonë qëto dyja njëherë dyherë u konë servis dhe vetën këj këj një dvet dyherë u konë servis në më njëherë se e kajna rëngjoll njët e kajna gjithë ploken e kajna mundu kaj edhe për të nga mili du qa në kathë okej okay, kajna pas pari nejse edhe qe ku e kanë shku edhe ma shumë video të bo servisa për cënë qa u bo njërë ma shumë nepe servisa për cënë e mon për cënë dhe mon e di kallë zëva ku për e mon e dhe vish njëherë mon vish qërë dyherë për ti baj dyherë që dy njëherë kërë ku mund të ushtë e pizën tal edhe njëherë kur e ku mund të grafiken kështë që nuk e di dhe për njëherë dina një të vëdëm servisa të zoj ku ka bo servisa në kompjuter të vetën shpa ku e këna mund të grafiken grafiken kur u mund të ne djem lajmërime ku mbo e vëtej dosh lajmërime edhe në edhe grafika azës që ne djem kuja ku mbo nuk e asë servisin pësë këmë fosin servis e këmë që që këshën kuja ku mbo vëllin këshën grafika ku ko këshën e këto fuzat e këto këshën e pa vejrën zja ku mdruen vish pak se prej ka një reklam këshën e këshën
që në pavejo në rrisja akum gjithë janë, që kjo është Amo, unë vishë akum që mi andru kejtë sanë, okej, okay, nëjështë lashtu e ka minime në vetë, kështu që në pjau klik minime tem, qalësh, kështu që djemi kështu alut pak ma respekt, kështu që hoti së më ka mejtë asë një komend, po unë keni thot djem Shëm, nëjse, ma shëm të i bo vitë e servisit për qëstan, unë djem nuk përti që akum bo për kompjetë e temen Qa i kum ble kum bo, do më thoi kum do me juve bash, kum pas jam jau kalzu për shambol, i kum bli Sane, qa i ble normal kam qefë dhe juve mjau kalzu, së në pi ble për juve mi po dhe ju bashk me mu Kështë që, fillem e djem për kome, po në përdu edhe ne jam jau lidzu Edhe ma shëm i të i bo servisit për qëstan edhe qa u boni e ma shëm ne për servisa Ja, ja, nëse sot je as po ta çon gëton ose lëna tjera e po të prishet procesori, ja, më nëse sot spedi procesori ku më ka prish. Ja, ma edhe në ajë ku më ka prish procesori, ajë ku më ka procesori në vetë tamë ose live stream. Nuk po e di, çera edhe po të prishet procesori edhe në fund të po bëj luj lujna. Çka ka thonë me Super Mario na starim. Ja, vlova më në Super Mario, ata cilët e luin, ata janë vëgël ata njerëz. Ata janë nëse luin atë më pa ta se cilët e luin që të luaj, ata janë jo bash të mlaj me mush ata janë të vëgël përshka kësë se për Mario lujnë atë vish njën se e ka të shka nuk e di super nuk e di me super që aja është lujtej për e fut këtu e lujnë atëja që a i ka se për Mario dhjem ata janë për fmi pak e shkopte mëse me për ofendim pa ato lujnë atë për fmi kënalo nuk janë për neve edhe kështë që qëta me gëto 5 dhjem jo e dine gëto 5 në plus edhe në real mode lujnë kështë që vish përdu mja u kalzu se nashta kë nuk pidi a i ka po videot unë nuk për mu nuk përdu me ofendu kë kanë Komentet e keni bo, zoj, ja vlitzen komentet, bashk me juve, jeni ka isheni gëto 500 plus në real mode luim, veç ta gjëna një video në real mode, që këshëne djemë në real mode zoj e lun, edhe pik problemi, s'ko këshëne? Që këshëne real mode, veç du me hip Mercedes, ku e ka Mercedesën? Okej, okay, që djemë në real mode, procesurin ku problem s'kom pas, nuk përdi djemë, po nej se fillim e për komentet e juve, ja kështë që Super Mario Ship, vlove janë zoj, ku me procesur s'ka pas probleme. Ko, edhe me dual kërë të zoj ka lullu në të materiat Okej, okay, kështë që e filime për komend jam Filime për ton, nuk ka problem Kështë që e vish për pove Ske për shkojna e kena The Music Media Ku për në programer jam IT, shpesoj se e dine Kështë që e kena edhe një pytje të fundit jam Se edhe shtonë fundja akum Nëjse në funde ka lo YouTube-ja juene Po për du me au lidzu edhe fundet Kështë që kena me qil edhe Instagram i Nike Me au lidzu se s'kom pos shumë komente në Instagram Po dhe ato kena me lidzu E kena pos kushem qene Pytje për ty ka bërë Po për disa kërësuet kam qef me ti bërë Dhe mund që ishë mu përgjit Qene Mu përgjit jam Kena mu përgjit Jo ka lëzur Ato unë kam ju përgjit Asë një onë nuk kam me thot, jetë zaspi ju përgjigje, se përshka këse për lagej, se përshka se u bejsi, për ma me zoni ma shumë. Qërë, ku u shana ka thot. Edhe nja, pyte, për ty të nëmo, nejse, pyte ka thot për ty ko bëll, dhe disa kësot kam qërë ti edhe mund qesh me mu përgjigje. Qërë, një onë në ka, dhe i ka do halal, i këfti ka do me ti, dhe thu se ki përcen të mi edhe të shtrejt. Ok, pse ma shumë e mone për sëvi se sa lunë. Edhe vish pak se sa lunë, nëj luj të rej për veç gëto op dhe Forza Horizon 4 djemë Nuk përdibe që ka thot që të vish pak Pak e shkopte, nuk përdu me thot dishka se Po vish përdu me kuptu edhe një përgjigjen e sakt Që që ka këto? Pse ma shumë e mon një për servise Djemë be ku be servise, ku be vlo, ku në servise Dy servise be, dy janë ko, aj dy As dy janë ko njo, se ato e këmë që me mundu Me mundu be djemë, ajo be vlo vja në servise Ma unë e be Ku qëhet shtepiza në servis, vishë ja këmdu grafiken Pse, e këm qëhet janë për sëgëri Në me thoa pa vejrën ata ma kanë mutu Dyat janë senet reja, në paketat, dyat janë gjitë Po më vjen shumë kërët se paketat këtu nuk i këm mërë Atje i këm lokë, që dëni ma paketat, nuk ka problem Më i ma paketat e pa vejrët edhe të grafiket Nuk ka pik probleme, ato nuk e kam problem, se ata i kam dësta Edhe Pse më servis be vlo, pse në servis, ku në servis, një servis ja pa ta bo pek grafik se e qova me montu Edhe normal, unë e moj patch, e fshi, e pas të rej, se e kam për qefe, dja, me din shumit sa për qefe e kam Orë sen, se kam qeve dhe me po, ju vesh një YouTube, po kam qeve dhe ku ti në dhumë, këtë do të me ka i patch Si lutin, se si ujte patch, se i thurim Kështë që, unë nuk përdi ti vlo ku pi meni në për servis, unë nuk përdi Pak e qkoptem Për fulli si shak, si vlazni, si shqiptar Zohi njerë e ka që këmë vetja njerë kërë edhin që o servise Njerë e ka di që o servise Vesh me që me grafike me ndru kështë që Ata e kanë mundtu halal e këpunin e kanë botë mirë E kena të shkumin ata cëtë me kanë mundtu kompjeterin pej fëllimet Ata janë bishat kështë që i përshindes të shkumin Kështë që nejse, edhe njerë e mone për servise sa
nëse se sa luna i loj të rej veç, gëta dhe Forza Horizon Call të dhjem. Unë nuk përdi cëla loj është të rej. Cëla, Forza, gëta 5, cëla në këna lu dhjem. PUBG Mobile, këto se lujën e me juve, së në fonds of ne, ja mundësaj dëshiren me lu bashkë me mu. Gëta 5, Forza Horizon Call të, PUBG, qa po di këto lujën atëri, a konë tërë, unë vlove jam unë e tash nuk përdi cëla ku ka lujë e rej, kështë që... Nuk po e di, që keni me njëm djemë ka lojnë atë reja. E pra në i ka për shambull se shumë keni shku njo me anje me me lu. Se keni po në YouTube, në këta YouTubera matë mlaj, keni thot za se dhejz. Kështë që qaja pe di që ato pe di që se ishdole e rej, po cëla djemë. Kalzemne, cëla është. Gëto 5 që të kërë, po në pja mundësej juve me lu djemë. O në juve pja mundësej, juve pja mundësej, se në lojnë atë reja ju se i marë. Po cëllën du që tash në kompiterisht. Okej, okay, nejse për shkena me vazhdim. Okej, okay, edhe një edhe më thove që gëto Forza, nëjse minimi t'ju është edhe dyta, pse s'po bon shpesh, nëjse pse bon shpesh video pali dhe një qokolot me bli, qokolot s'kom bli s'kom bo video, kështë që nëjse nuk më bod, jam që dene e baj këta bli një milka, bli një milka t'modhe edhe e qelja baj, tham që dhe me këna bli një milka, kush dhe, hajde nuk në ka një cilë. Okej, okay, nëjse këta janë minimi t'ju vetë jam. Ok, pse ban shpesh video pali dhe një qokolat me bli e qet një video. Djemë unë një qokolat dhe ju ka duhet që një dakat e bli një milka të modhe. Se mës ta bli në kësit vege, po e bli në grup që ka është të modhe e bojnë në video. Tham djemë ku e sho knej rëthinës es në honga bashkë me mu. Ok, djemë unë ju ku më ka lëzut. Unë e video baj ku të blej dëshka. Për shembu ku të blej dëshka e baj unë boxing. Dhe më thomë mja u ka lëzut edhe juve. Ok, ju e keni minimin e juve tash. Në më hoti s'po mjetë sen, a përden, mu... Ju e keni menime, në keni, e keni shprej dhe më do sanin ju për mu. Keni thot za pse qysh, unë për t'kallë zëj, ju vesh t'i pëtona ta cilët menuin dhe shka. Unë e mblej dhe shka, e ma për shambull që dërketën me blej dhe shka. Se kum blej pëse t'ap temin, tham djem e kum blej që ton. Pe bojnë unboxing se budu, mi jam kallë zu për shka e kum blej. Po nejse ta, shfilme për komente, mu kresenës janë. Okej, okay. E pëse nuk bashkëpunon me na youtuber, e trejta, pyte e trejta. Pas pyetje mi ka bo, kështë që fillu me djemë shumë, hotri mos jo jet, as juve, as mund nuk më ka met, kështë që ju kësha lu tonëve. Fillu me pitonë, video bo e god ga njërë ka më bo, po du mja u këtë i tonëve. Okej, okay. Pyetje e tri, pëse nuk po bashkëpunu me na youtuber, me t'i dhonë kom, se kështë që shak i nisti, prej se t'moj men, kështë sporit djemë në, nëmaj se jam të mëri shumë, e vërtet është. Kjo pyetje e vërtet, po pëse nuk po arrin zoj? Zoj që kënë njëre nuk po lip fond pitjeve. Nuk pjo hi jo, djem, nuk po du me full pali. Nuk pi hi atë në qenel ose mi hi mi shku o bob di mëm. Di mëm se s'pa moj. Unë se jam asin njëre vlo. So në kam shuk, ju kam më lit ju të bejat mëlaj. Dhe e so ja ka boshe. Unë ashtu s'pu du. Nuk po du, djem. Nuk po du. Ta shumë të njët za jetë e afu ta qapu djem. Po nuk po du ashtu. Nuk po du me shku njët. Mi thove shamu gafit. Ose qatë qapi djem ta ju të bejat. Granitit ose dikujt me Dimam bu pse aden kështu, po nuk po nje nuk po duash, pse s'po du? Se s'po du njësen e huj, në ma përmend dikush. Më thua za te in live streamin çtit një që këta ka bërë share edhe space edhe formën ekip i ti. Ke, çka është pyetja? Fillë më shon. Kjo është. Okej, okay, shkojna. Edhe ka të pse s'lun loja të ndërtme përveç dy tre lojë, na diam dy tre lojë na, zonë nuk pëtën sot lojë na i kalu. Pse s'lun lojë na të ndërtme përveç dy tre lojë na. Një luj që një vjetë të e lu edhe thu e kam përqenë të mi. Onë s'pedi të kusha se një vjetë kësho të e lu luj në të mi rapit në. Djem një vjetë në ka thonë, një vjetë, hajte. Hajte, që këna pak të video të mi. Vesh këvina djem pak skep. Një vjetë djem që a këna lu për njëtë. Hajte. Vesh pak. Hajte që këna pak pi fundit për shkujem. Nëjse pi këtu e që këna tha një vjetë za këllu një luj të njëtë në ka thonë, këshena. Në live streamën, kërë i këmë njësë për fillime, kështë që këtë që janë të me interesu heqë. Kështë në kërë i këmë post video e po këtë djamë, 3 vjetët, ne isëm... As një vjetët në të tapit, ne? Shkoj në kështë në? Kështë në? Lujena është dhe zdo dhe herë janë të ju ndryshu, djamë, nuk përdi, po ne isë të asë të cilë e ko minimin e vetë, fillu me për komente, djamë. E këni edho minimin e ju, kështë që minimin ju, thash, du mja u këthy. Që e dja, një vjetë, që ku ashtë një, i në ka shini për një vjetë, këshëne? Gëto 5 jam kena lu, kena lu që e superkir la Ferrari, gëto 5 u konë, një luj të e për e fuët se la haloj, gëto 5 i një mos një në të la luet halo. E kena dhe më tholu e në me kira, ta që nishtë po du me shku, shkëna me që se goj, ja më të uvesës dhe një shtëpizës, gëto 5 rja mot, lejmërem, me BMX, vla kena bo, ja u këshyra që e nejla, këshëne, asë një video nuk është e nejdem, këshëne? Këshëne? Këm bo video kësë, se nështë as keni po, këse video, aden?
Horror, që në, një vjetë jam. Edhe një vjetë po më thujnë Zaki Bovi të njëta. Po nejse filme për komendit jam, jeni më të pot, që të vazhdeni, edhe GG bro. Okej. Po thua kam pëtësin mi, po djem pëtësin e kam të mirë, kështë që është një sanë se është, kështë nuk ujë e thamë, se nuk është kështë e filme për komendit, se mos e vanuja djem është që 30 minuta që ke video zgodë, se i kom bo pjesë më pjesë. Okej, edhe djem për qëtube djem qëto, a këtën të njëjta të bërën? A këtën të njëjta me qëtonë? Qënë? A është i njëjtë djem, qënë? Qënë? Okej, nejse, për lidzuj në rëkë për komendit. Okej, 5-6 edhe 1000 video goti ki edhe halo 2000 zupa si ki bo. Ndurë pak sistemin YouTube-ës nëse thua djemë për cënë e kam të mire. Thambës është i mire, është i mire, bërbo. është i mire, se më smekohën i thamë është dual kure, dinës është shit. Okej, ndurë pak sistemin YouTube-ës nëse ekipës e nëmi mere në i lujtë e ri, dhe qka luje në i lujtë me misiona dhe qka me epizode. A te bon, për veti që kudës ju veç me bo video pa lidhje, tu të kalzu me blej USB, djem USB-në e kom blej, më kalzu pse e kom blej, edhe nuk oj USB, po është convert, kështu që, sorry për gabimin, është convert per zonë, kështu që ju këm kalzu se keni prit zonin, dhe më thome ma kopë ma mirë, edhe ju këm kalzu se njerë për momenti, nuk kom ujtë me bo atë video, përshka këse, dzohi e ka posë ma uks, edhe dzohi të është me bo me USB, u shku e ka blej USB, po ju këm kalzu që në që a kom blej për më andrit zonë, po ne, se nuk ka problem. Palire, këto janë shumë kritika, po mëse me për të keq. Jo djemë asë një unën për keq, mëso pak një asë jo atë zohi, asë zohi nuk prej këtë, pa keq këptem. Janë minimet juve djemë, unë e dhe më thoi jam shpjeguva, dhe më thoi dhe këtë në fond sa tjetë se të më për cilni, këtëve ditojt ja ku në kalëzuk. Qëse pa keq këptem, fëllume shumë për komente, këto janë shumë si kritika, po mëse me për keq se është mendimi jam. Kështë që qysha ki njës keme mujtë me arritë ma shumë YouTube, për me fitu pare shuke. Djemë për porë në këtë për porë djemë nuk e kam problem. To hobi. Po hobi e kam ma shumë. E mo hobi e kam të kusha. Hobi. Për porë djemë qatë që jam ka e baj po. Nëse mujna me arrit, kështu dhe me thot. Qështu e ka pak që shakum njës. Nëse ko qef në YouTube e me nëndimu po. E për porë e vlovë jam ju. Për porë dzoj qa shumë so ka e ban. Se porë na për YouTube-ës nuk mërën shumë. Të logere te 400.000 shikime ose gjithë milionit i mes mas pok të i meso dhe tërë, dhe tërë, nuk e di pa e bojnë një video, nuk e di se gëtë kështë që nuk merë shumë, kështë që ku isha vëllove jam pe YouTube-ës në Kosovë të nuk mund me arritë qatë shumë, veç për donation po, është e vetej donation se ti bandë të kësh e që ka 10 euro, 5 euro mund arritë, ashtu po, e kështu jo, kështë që fillime shumë për komenti ku isha, kështë që fillime djem, kështë që kiloti minimet e juva, fillime shumë, onë që të jakum njës, kështë që sot bojnë jam. Sot bëhet, kam u bo, sot zbojt nuk kem qaj i bojmë. Që që zotit jam ton shnetën e kem. Ton shnetën e kem atë jam. Kështë që që i ke komenti i fundit apo. Kushën e patën fundit jam. Kështë që fillim e kusha për koment. Jini matë mirët. Kështë që hoti së më ka meta si hoti mësve e djam. Kështë që nishë pota qep një kalëzu se më thatë në za para një vjetë. Në mund se një vjetë ki lu lujnat njëta. Kështë që një ka ishini lujnat shkujnë vishtu ju ndru. Kështë Shene kom bo unboxing, Forza, kom bo telefa video, po kështë që djem, tu janë kominimet juve, kështë që djem, fyllu me pitone, kështë që, se më gjeni thop se pëthu këtho, kështë që, ta është djem që adina me bo, one po du me hinë në Instagram, të më thop e qelum këto në Facebook, ju po e qelum këto për mes Instagramit, edhe shkujna i këshyrum, që akë një shkoto, kështë djem, shkujnë pas pak. Ok njës, tash u këdhejva, që që një ka qeni, tash i na hi në Instagram temin, nëjse këto gaming, po këtu nuk më posë shumë pytje, po dhina mi hi me jau dhe zu. Kështë që shkujnë atë jam, të ok, më thot ba një komente, këtu ja këmë bopit, ne po, që të i ba një komente, e këna posë, a mund ishme më një mu për YouTube me e, vish pak, YouTube në e më një, ju kalë zhë vatë jam, mi ju ndih mund, kështë ba një 50 lojka në vidin edhe shkujnë, e blen, apo e blen halit. Kështë që e blenë, shkani që ato bani komente, bani lojka, bani 50 lojka edhe shkuna bëna një video për juve, kështë që s'ka problem. Platone, platona, që e paska pej ku e ke marë inspirime për më bëjtë. Ju kalë zuvat jam, për kështë që edhe një herë një shak, pej Shqipnis, e ka qilë, dhe më thotë qenilin tam, edhe për me bo video për vitit, ja kom njësë që fillim me. Hadisi sa ka kështu për që ju kalë zuvat jam, nëjse besej se kini video në halo pa e lidzu këto komentet. Komentet djemë këto kejt ju kalëzëve i kejma kina mi bo kejt bashk. E kejna, sa të ka kushtu ju kalëzëve djemë mi 2000 euro e ka bo, kështë që pishkëna pak me skep. A mëna që kema rritë si shumë dhe mos YouTube, nuk e di djemë. Kja është pun, në mo, pava ki a rritë, bava ki edhe nuk a rritë. Këtë nuk e di djemë, dikujt i lejzë, bava ki dikujt nuk i lejzë, kështë që kja është 50 me 50. Fëllim ardë nësë.
PUBG mene po, jena bo, kështë që që pja u klej përgjigjet. Pja u klejna përgjigjet. Kjo që nuk u kodi që ka ufindu, se ju ka lëzua. Bo e një vitë që ishë me instalu Forza Horizon Crack. Në më thonë me Crack. Kështë që jam bani 50 lojka, që kja ke video, jam bani 50 lojka qëtë video. Në më thonë, cilë nuk i një shku mi bo këtë 50 like, këtë video në cilën del që kja se e këna bo. Ju kësha lu djem tonve, shka një bani share, ton, kalne. Lojka push, përshkak se djem video në këna bo tapet god. E ka kalu më duke 40 minuta nuk përdi se god. Kështë djem qëto kete minimet të juvja. Dhe më ho, minimet të juve se mi këni lo për mu. Unë ja u këthejma minimet e mija për juve. Kështë që mos jetë asë një unë i hotre. Kështë që vizdi ishtë ta me ja u kalzu tjeve. Dhe më ho, përshka keni thonë. Ja u këthejma tonë këna post. Dza servisa, dza lujna. Kështë që dzoj lujna të fundit do kajlu më bashkë me juve. GTA 5, Fortnite, qabudi PUBG Mobile. Tira tja, kështë bashkë me. Kështë kona e luj 3, djemë shtatë se të më këni shku lujna 3, që një vlol, në më thonë linkun e qasaj lujna, nuk ka probleme, edhe so kushtën, që një linkun pusht, zoj shka në blinë edhe këna bo video me to. Nuk ka pi probleme, nëse dini lujna 3, shtatë se të këni thonë, lene një luj 3 pusht, zoj shka në shka kanë edhe nuk ka pik probleme. Kështë djemë unë e përpëndaj këtë video, që keni mundësi djemë bani 50 like këtë video, edhe tja rina. Qëllimet të mija edhe t'juvat, kështë që shpesej se kom ju pëlqy kja video, kështë që e gotë të bo, shpesej se keni neva me këshyë këtë video. Kështë që mëse meni qëto kështë që se tham, përshak se këto e kam kalëzua, si mi u kalëzu dhe toj. Kështë që peace out, shqenë video tja, live streama, bani 50 lojka edhe shkujna me video tja. Kështë që GG.